Kanë 8 muaj që presin të zhvillohet gjyqi për pronat, por edhe sot nuk ja dolën të merrnin zgjidhje. Të pa informuar për pezullimin e punës në gjykatën e apelit në Vlorë, ky çift bashkëshortësh erdhën nga Fieri për të paraqitur në seancë, por aty mësuan se gjyqi nuk do të zhvillohej. Kemi ardhur që nga Fieri këtu. Të marrim datën nëse nuk bëhet. Bëhet që duhet na njoftojnë se mund ta bëjmë gjyqin pa ne pastaj dhe na rrota ajo që kemi 2 vjet. Gjykata është mbyllur deri në datën 11 për shkak të situatës. Po të në nejmërëj, se ne kemi... Ka në dhapet, dhullë sot hapet nesë. Këta, i bëjmë gjyqet dhe ta ne, po tajnë. Pritër me orë të tora për një zgjidhje. Të gjyqë jo, nuk e kemi marë, s'na ka një fërgjë. Ajo tha pri sekretarjen, njeri tho sekretarja se, do vi gjyqtari, ka gjyqtari në orën një që kemi ne, nuk e diu. Ne me zisa për e presim të gjyqë me vise, ka, kemi një vit që nuk është bërë që tha. Mbyllja e dy shkallëve të gjyqësorit në Vlorë, për shkak të Covid, ka sjell jo pak probleme për qytetarët. Prej datës 4 nëntor, gjykata shkallës së parë dhe gjykata e apelit në Vlorë qëndruan të mbylluar për shkak të situatës së krijuar me Covid-19. Në dy gjykata, 18 persona me stafi dhe gjyqtar janë tashmë të prekur me Covid-19. Ndërkohë gjatë kësaj periudhe janë të pezulluara me rreth 500 çështje në të dy gjykatat, të shkallës së parë dhe apelit në Vlorë. Gjykata e shkallës së parë pritet punën duke nisur nga data 11 nëntor, ndërsa ajo e apelit prej datës 20 nëntor. Edhe në Kruaj situata është e njëjtë. Nga një vërtetim i thjeshtë deri te gjyqjet për të pandehur, pyetjet e qytetarëve mbeten pa përgjigje. Çështje për çunin se e kanë akuzuar për një femër për vënje droge. Fakte policia, prokuroria, e gjykata nuk ka asnjë lloj fakti për çunin tëm. Qofse kanë fakte çuni lëdh rrim brenda. Kërkoj drejtën, drejtës më jep kërkush, u bë 4 muaj, u bë brenda në burg. Mbëllje hetimesh me i përkërë, ka mëllë hetimet pak me dokumentat falca. Mi për nuk dhjetë të shmëllë dhe nuk u mund datë se kur hapet. Për nëj për ri për presë një. Për një javë, gjykata e Krujës vazhdon të qëndrojë mbyllur, pasi punojësit kanë dalë me Covid.